Me ndryshimet e ligjit për mbrojtjen e dëshmitarëve të cilat prokuroria publike speciale i dorëzoi qysh në muajin prill, Katica Janeva kërkoi që për rastet që drejtohen nga prokuroria publike speciale, ajo të vendosë cilin nga dëshmitarët do të vihet në mbrojtje. Avokati Zvonko Davidovic thotë se procedura për miratimin e tyre është e njëjtë sikurse edhe për ligjet e tjera. Davidovic shton se sipas ligjit aktual një dëshmitar vihet në mbrojtje me propozim të prokurorit publik dhe më pas komisioni vendos për këtë propozim. Në këtë komision ka 5 anëtarë, një gjykatës i gjykatës supreme, një zëvendës prokuror publik, drejtori i drejtorisë për zbatimin e sankcioneve dhe dy përfaqësues të Ministrisë së Punëve të Brendshme. Me këto ndryshime, këshilli i cili a jep dëshmitarit cilësinë të mbrojturit nuk do të vendoste sa duhet ai të jetë i mbrojtur. Këtë tani do ta bëj prokuroria publike speciale gjegjësisht Katica Janeva. Që dikush të jetë dëshmitar i mbrojtur duhet të posedojë ndonjë informacion që do të ishte vendimtar për zgjidhjen e rastit, i cili informacion ndryshe nuk do të mund të sigurohej. Në të njëjtën kohë, kjo dëshmi e tij do të ishte rrezik për jetën, shëndetin apo pronën e tij. Profesori universitari Osman Kadriu tha se prokuroria publike speciale që nga formimi po përballet me obstruksionen nga institucionet, para se gjithash nga gjykata penale. Sipas Kadriut, krahas ndryshimeve të ligjit për mbrojtjen e dëshmitarëve, i cili do të mundësonte autonominë në vendimet e procedurave parahetimore, nevojitet sa më parë themelimi edhe i departamenteve speciale gjyqësore. Nuk guxon në gjykatën penale të ndodhin ato dukuri që kanë ndodhur deri tash, që ajo të bëjë domethënë obstruksione, të bëjë bllokim, të bëjë frenim të procedurave të cilat ushtruhen nga prokuroria speciale. Gjykata penale, nëse edhe këtë radhë fillon me të njëjtat ato obstruksione siç e ka bërë edhe tash, atëherë është koha e fundit, çasti i fundit që patjetër duhet të mendohet të ushtrohet procedurë kundër gjyqtarëve konkret, dhe në të njëjtën kohë, ju lutem, duhet të zhvillohet procedurë për themelimin e dhomave speciale penale juridike, të cilat do të veprojnë në tre instanca, në kuadër të gjykatës penale Shkupinje në Shkup, në kuadër të gjykatës së apelit në Shkup, edhe në kuadër të gjykatës supreme. Për ndryshe, prokuroria speciale në konferencën për shtyp gjatë prezantimit të raportit apeloi për miratimin e këtij ligji në mënyrë që, siç tha, të mund të hyet në thelbin e rasteve si që janë Martin Neshkoski, Sopoti dhe Monstra. Të enten, Prokuroria Publike Speciale ngriti dy akuzat e para, ndërsa ditët e ardhshme në kuvend, Janeva duhet të prezantoj raportin 6 mujor.